Po fat mirë. Unë më ajo shkruaj tagorin me dhe merrem me ju për derisa jeni në YouTube. Dhe t'ka shkruar dhe ty një dit. Jeni një vajzë të dukuar punëtore dhe mesur. Jam një ndjekse jote ja dhe me përqen të shumë adhurimin bashk. Dua të shumë një njësë rol edhe e shkruar të gjërat e vetë ashtu si që t'kam butu dhe t'ash pa fund edhe t'kam përkra dhe në fund. Telefonin e ke nga unë e dhurat, kur dalë është jashtë të kontaktojnë. Bravo! Në adhurimin kitchen e këzoni. Bravo! Bravo! Anjeza! Anjeza hosë zemrës! Do përgjë të mirë që ti përgjë dhuratë të pasi telefon, se masës ka mundësi. Bravo, Anjez. Bravo, Anjeza. Shumë respekt për ty, shumë falënderit. Falënderit që je që ka që mirë. Falënderit, falënderit, falënderit. Falkiqe. Anjeza, sa jo i vjen zorë, masës ka mundësi të blenjë telefon, dërgoja dhuratë këtu, ndërqojt e produksioni edhe t'ja bëjë dhuratë. E mërë vesh, bravo. Bravo, Anjez. E mërë vesh, po pra, gjithmonë unë, Anjez. Anjeza, dua dhe që t'ja dërgosh dhuratë të telefonit dhe t'as jelë shtu. Një t'i bëj dhuratë, t'ja bëjmë dhuratë, produksioni. O, Anjeza, ta o zemrën, oj, mu të rejmë falim deri shumë për këtë mesaj. Pasha, zotin, si me ma shumë nga dhuratë për këzona. Zotin, truj shumë, shumë falim deri, zotin, ta shtu 500.000 fish ma shumë. Bravo, Anjeza. Falim deri shumë, zemrën. Falim deri, Anjeza. Bravo, Anjeza. Shumë respekt për ty, Anjeza. Rines, hajde për këtu shpejt. Po që këti i kratë përse ti bëjë telefon këtë në shrinë e ka të ratësh? Po da në shabime. Shë, shë, u këri. Shë të qajta? Lecoj me za përshëndetë Rinesa. Unë jam ajo që i shkuar të adhurimi dhe mere me juve për derisa jeni në YouTube. Dhe t'kam shkrujt dhe ty një dit, jeni vajzë edukuar punëtore dhe e mënqur. Jam dikë se ajote që më pëlqenë dhe të të shumë adhurimin bashkë. Dua të shonë një Rines reale dhe që shprejt për gjërat e vetë ashtu si që janë, si që kam thënë. T'kam votu dhe i tash pa fund dhe më kam e të prokrati në fund. Telefonin e kërë nga udhurat, kur tash jashtë kontaktoj unë thot, i përshëndes dhe Greku në adhurimi kitchen dhe egzonin Anjeza. Anjeza, falëndirit shumë. Anjeza, shumë, shumë, shumë falëndirit. Nëse këtë person, ma ljumë të rani, po thuj se, unë ljumë të rani edhe mu. Shumë, shumë, shumë falëndirit. Shumë falëndirit. Unë, Anjeza, nuk e lë njëta përdoj qubë, qubë ashe fort vetëm. Kjo e ko guen e kje që ka njëhere, po pa lidhje ka pranu dhe vetë. Nuk ashtë e drejt, më vlo, nuk ashtë e drejt. Nuk ashtë e drejt, më vlo. Ure, kohë e tregona, vlo. Nuk ashtë e drejt, nuk ma prejsh dhe t'imajën e ashtë të mosu më mljofin njerëzit jashtë. Po shumë bukë... E din se kushe. Bravo. E din. Për këtë po të themë oso mërzit farë. Ti e shprejke, më vlo, se kur bandi qka më shpirsh, kur e pa di qka me zemre, e mera gjithon nuk s'ja vlen, më vlo. Unë e di se ku a lojë rese. E di se ka shef me mullë. Nuk mund të deformojnë të vërtetën e për.